momenti kur ata kanë qenë shumë pranë në avionit dhe kanë marrë paratë. Ne do të shohim ky është momenti, duket qartë që Murata hipën në pjesën e parë me të ose në kratë, në kratë pasagjerit, ja shikoni shumë e qartë dhe ndërkohë do të shohim dhe atë gëzhoj ose vendin ku është qitur në fugujat. Është momenti që del makina, kjo është ndjeja e policisë dhe ja ku përfundojmë dhe ndoshta tani ndoshta mund të japësh një konkluzion. A mund të jetë ky fishekut që ka marrë jetën, meqense ai është ulur në këtë pozicion? Po të shikoni, ka disa shenja predhash në mjetin e blinduar. Po. Ai, po të shikoni, është një mjet i përforcuar. Pra që do thotë? Ose i modifikuar, mësa. Po të shikoni, nxjerrni edhe herat pamjen e predhave, nëse mund të regjistroni. Po, patjetër, edhe një herë foton dhe do të shkojë deri aty. Ta fiksoj atje. Po. Po të shikoni, mjeti është modifikuar në pjesën e përpashme, sepse është llogaritur që të përplaset. Po. Pra, dhe ti rezistoj për plasis. Ky është momenti që tregon që Admir Murata ka qenë... Jo, vetëm te pamje, ku është pjesa ballore, dhe është e predhave të furgon. Tu është momenti kur del. Po. Modifikimi, aty janë vënë dy... Ja, këtu më e mbaj pak, këtu ti lutem. Një moment dhe ka një pamje tjetër të më përpashme. Po, po vetëm ky është... Atyre, po të shikoni aty ka disa shenja predhash. Po, kjerë në pjesën e pasme... Pa, aji e ka plumbi në kokë. Në kokë. Nuk e ka plumbi parë... Po, këtu në këtë pozicion ka qëndruar Murata. Plumbi, aji është në sedilin e pasagjerit, por e ka plumbi në kokë, e ka në pjesën e sipërme. Po. Në rregull? Tani, po, nëse shikoni, aty ka disa predha plumësh, pra është goditur mbi furgonin. Furgoni kur është goditur nga skuadra e forcave ndërhyjes shpejt, ka qenë ndaluar, sepse po bëj transportimi i parave nga ky furgon. Pra nuk ka qenë ecje gjithçka. Te mjeti Vito, sigurisht prandaj janë ndaluar ata. Policia, pra që ta shpjegojmë dinamikën e ngjarjes. Po. Në momentin që ta kanë dalë nga dera e emergjencës, po, aeroportit, sala operative e kompanisë të sigurisë private, ka koncesionari i Rinasit, ka njoftuar policinë dhe i ka thënë që ka ngjarje në aeroport. Patrulla ka qenë në lëvizje. Pra, ky furgoni mbas ngjarjes vitit 2016 dhe një plan i masës që u morën atyre, me një udhëzim të ministrit më sa më mendon, që zoti Tahiri atyre, dhe pastaj ka pasur edhe urdhër tjetër të zotit Xhafa, është vendosur e stacionuar një furgon i forcës ndërhyjes shpejt. Furgoni ka qenë në lëvizje. Ky është një avantazh që pse policia ka shkuar aq shpejt. Policia është njoftuar që në këtë drejtim ka lëvizur një mjet me këto parametra që ata kanë parë nga kamera, pra një furgon i bardhë. Policia realisht nuk ka pas pamje vizive me mjetin, por është futur në atë drejtim. Problemi është që sa del nga mbrapa aeroportit dhe futesh aty, është një dishezë, është lumi që vjen nga Tirana. Aty ka një dishezë dhe pastaj sa kalon lumin ka një ngjitje. Po. Dhe në atë moment, pra kur janë futur në ur, sapo kanë kaluar urën, të ka dhe një kthes, autorët kanë ndaluar aty sepse aty u krijon dhe mundësinë edhe të maskohen dhe të mos duken, ka dhe pemë për nga sipër. Po. Dhe ata kanë bërë ndryshimin e mjetit. Nga ky mjet kanë marrë fasët. Po. 7 fasët me valutën dhe i kanë hedhur te furgoni Vito që i prisën në krahun tjetër. Pra që ka qenë në këtë vend. Pra, në atë vend. Në këtë vend. Tani çfarë ka ndodhur përplasja e armës? Çfarë ka ndodhur? Nëse grabicit po bënin këtë gjë. Po. Nëse grabicit po bënin këtë gjë, furgoni ka ardhur, furgoni i policisë ka ardhur dhe i ka gjetur ata aty. Po. Dhe prandaj zjarri ishi aty për atyshëm dhe i menjëhershëm. Është qartë. Dhe menjëherë është hapur zjarr mbi furgonin. Në fakt, nga dëshmitë që kam unë nga pjestarët e skuadrës FNSH-s, më kanë thënë që ata janë qëlluar të parët. Pra, të parët nuk e hapur zjarri policia, por e kanë hapur personat, sepse këta prisin, ata nuk e dinin saksisht, po ndiqnin një drejtim, po nuk e dinin me kë kishin të bënin. Ata janë detyruar të dalin nga furgoni dhe të hapin zjarr në drejtim të pozicionit ku ishin autorët e grabitjes. Gjatë shkëmbimit të zjarrit, një nga autorët e grabitjes ka hedhur granatë defensive. Po. Me di janë dy granata të hedhura, gjë që ka krijuar edhe si them një lloj jo një lloj, por rrezikshmëri shumë të lartë të policisë. Po kanë shpërthyer ata apo jo? Sigurisht që kanë shpërthyer. Kanë shpërthyer kanë shpërthyer. Po. Dhe ata e kanë bërë ata për të penguar avancimin e policisë. Për të treguar këmbngulljen e tyre dhe vendosmërinë e tyre për ta realizuar qëllimin, sepse kjo shpjegon dhe faktin pse policia nuk i ka ndjekur që aty dhe mbrapa. Po. Kjo skuadër ka hasur në këtë rezistencë, ka shkëmbyer zjarr aty, por nuk ka mundur dot t'i ndjek më mbrapa, sepse për shkak të sepse nuk e dinte me kë kishte të bënte. Kishte të bënte dhe çfarë lloj armatimi kishi. Nga shkëmbimi i zjarrit është parë që autorët e grabitjes kishin Kalashnikov,
armë frontale luftarake, kishin dhe granata, policia s'kishte, nuk kishte granata. Pra, përplasja e hapje e zjarit nuk ka qenë e balancuar. Pra, avantajë anonte nga autorët e grafitis, ju nga policia. Si u vra tani, Murataj? Vim tek pjesa e Murataj. Murataj nga pamjet duket që shullu në kraun e pasagjerit. Ai e ka plumbin në kokë. Te ky vend ka qenë ulur. E ka plumbin në kokë. Madje, nëse nuk do të kishte patur atë maskën, e cila është shumë e fortë, plastik, sepse është vendosur deri në mes të trupit, goditja e prerës, sepse ka në pjesën e sipërme të kokës, do të kishte shkaktuar atë hapjen e kafkës. Për shkak të maskës, ajo e ka mbajtur të mbyllur. Ka patur hemorragji, gjakderdhje të madhe, por nuk ka patur dëmtim të tillë, sepse nuk e ka lënë maska. Dhe kur është hequr maska dhe është parë se kush personi poshtë, sigurisht fytyra e tij ka qenë e dëmtuar. Pra, koka e tij ka qenë e dëmtuar dhe ky ka qenë një nga elementët që ka bërë të vështirë dhe identifikimin e personit. Megjithëse unë vazhdoj të them edhe sot që unë mendoj që ka pjesëtar të policisë që e njohin nga ana vizuale dhe mund të bëjnë njohjen e tij që në morgë po ti çonin. Por mëson që ka reporterë të kronikës që e njohin. Bashorti i tij e ka konfirmuar. Pa vajtë të bashortja. Pra, që dije, po them ka reporterë të kronikës që e kanë takuar këtë njerëz. Po. Në rregull? Që e kanë takuar dhe e njohin këtë njerëz. E njohin nga ana vizive. Nuk ka nevojë të them emër, po e njohin se kush është ky person. Megjithatë, ai e ka plumbin në kokë dhe deri në momentin që të dalë ekspertiza balistike, e cila do të provojë që preva që ka shkaktuar humbjen e jetës së Admir Murataj është qitur nga armët e policisë apo nga nëse është qitur nga armët e policisë, është kollaj i verifikueshme sepse ato janë armë të inventarizuara, të regjistruara. Gjithë municioni i tyre është i regjistruar, pra ata nuk përdorin armë pa regjistër. Gjë që do të thotë që është kollaj dhe kjo verifikohet nëse është goditur nga policia. Nëse del që ajo prerë nuk është qitur nga armët e policisë, por thash gjithmonë ne jemi në hipotezë sepse këtë gjë e saktëson vetëm ekspertiza balistike. Kanë ngritur familjarë një dyshim sot, e cila dhe mjekësia ligjore, e cila është provë shkencore, nuk është provë hipotetike, e cila thotë kjo prerë që është gjetur tek ky te kjo kufo është qitur nga arma me numër serie kaq. Po. Dhe ka të ndryj pak të tani. Edhe një detaj. Jo, vetëm te kjo logjik. Unë pash sot zotin Veliu, Ardi Veliu që doli në mbrëmje dhe prisja që të ishte një lloj rezumeje se çfarë masash ose çfarë veprime ka bërë policia. Ai u mor me faktin që tani do kontrollojnë aeroportin. Për të bërë këtë saksim, sa kohë duhen për të bërë këtë saksim që arma që vrau ishte e policisë apo jo? Shiko, aty ka dy ekspertiza që vinë. E para është nga mjekësia ligjore, pra që është tjetër laboratori mjekësisë ligjore, dhe tjetra do të vinë nga eksperti balistik. Po. Pra, është ai që merret me armën, dhe është ky tjetër që merret me kufom. Po. Pra, janë disa ekspertiza që kombinohen. Megjithatë, për mua nuk është shumë shqetësuese kjo pjesa, sepse kjo është një gjë tashmë që do të verifikohet, do të dalë dhe s'ka ku të shkojë. Unë thashtë një herë, bënd të përshtypje që të fërgoni, përnda e duat pamjen tjetër, ka një pamjen më balore. Nëse kemi etim, të kronika e parë, lutëm, kemi një pamjen. Që qikosh modifikimin që i kam bërë, dhe se kjo ka të bëjmë organizimin e njarës, si shë organizuar e njarës. Ndërko, tek informacioni, edhe tek ajo, si them, amullia që u kërjo atë dje. Atere, në gjithë botën, kur ka raset tila, të paktën, po përmend rastin e 19 shkurtit të vitit 2013, kur në aeroportin Zaventem të Brukselit u grabitën 50 milion dollar diamante. Dy makina të vjedhura që ishin grabicit, hyn dhe mjeti që kishte ato ishte i blinduar. Nuk kishte avion civil siç e ky. Ata i grabitën në mjetin e blinduar. Brenda aeroportit. Brenda aeroportit nuk janë gjetur asot të kësaj tjetër në Bruksel. Po. Jo në por në momentin që ka ndodhur ngjarja dhe në vimësi policia belge ka informuar mediat dhe publikun. Pse? Sepse është një ngjarje që godet një objekt të rëndësishëm veçantë. I thotë situatën e kemi në kontroll, ka ndodhur kjo gjë, janë këto element. U kërkon ndihmë qytetarëve, u bën thirrje qytetarëve. Dyshohet se autorët kanë ikur me këtë lloj mjeti. Na njoftoni. Dyshohet se qytetarët se autorët kanë këto të dhëna, ka këtë gjatësi, ka këtë veshje, ka këtë lloj arme. Bëni kujdes nëse i shikoni se janë të armatosë mund të cunojnë jetën, por njoftoni në këtë numër policie. Kjo gjë nuk u bë dhe unë se kuptova pse u fshendje. Dhe tjetra pasaj ndodh, duke u vonuar identifikimi i viktimës, pra dyshohe, djetë gjithë se kishim mendim me qenë se në tre grabitjet e bashme, ky person
pra Admir Muataj ishte organizatori i këtyre tre grabitjeve, duke filluar që në 13 shkurt të 2015-s, në 3 dhjetor të 2015-s dhe grabitjen tjetër në 9 shkurt të 2017-s. Pra, në tre